Kthehemi në trasmetim të drejtë për drejtë tani për të parë pak se si do të jetë moti edhe për gjatë ditëve në vijim. A do të kemi përmirësim të motit, a do të mund bëjmë plane lirshëm për fundjavën? Ai thot Tanja Porja. Atë Tanja. Ne tham, diçka na ke thënë që do të ngrohet. Do durojmë edhe sot, po. Nuk do të ngrohet, do të nxehet. Do të nxehet. Po se presim temperatura 30 dhe mbi 30 gradë Celsius. Fatmirësisht nuk janë shumë ditë, por që temperaturat të cilat janë tipike të fundit qershor fillimit korrikut. Megjithatë, një rikujtesë për të gjithë ata që na ndjekin, lidhim me kushtet e motit për ditën e sotme, prezencë rishëve të pakta në veri, po ashtu në zonat lindore, gjatë pjesës së dytë të ditës, pas ditë gradualisht presim përmirësim të situatës së motit në vend. Termometri sot pritet të shënojë rreth 27 gradë Celsius, ndërsa duke filluar nga nesër, termometri i mëngjesit shënon rritje me 1-2 gradë nga dita në ditë, kemi një vlerë minimale në zonat malore jo më poshtë se sa 8-9 gradë, ndërsa në mesditë 27 shënojmë sot, nesër presim 29 gradë Celsius, po ashtu edhe dy ditët e tjera vijuese të paktën deri të shtunën presim rreth 28 apo 29 gradë Celsius. Përtejse shtunës presim që termometri të ngjitet edhe mbi 29 gradë Celsius. Përmirësohen kushtet e motit, nëse sot ne ke prezencë të rreshjeve të pakta dhe vetëm të karakterit lokal, pra në zonat izoluara dhe jo në të gjithë territorin shqiptar, nëse do të jenë akoma më të pakta rreshjet, aq të pakta sa si kemi shënuar fare edhe në simbolikën e motit, ndërsa e premtja dhe shtuna në fakt, por edhe e diela pjesë më të madhe të Shqipërisë do ta kenë parëshje. Okay. Pra premton për mirë. Po, mirë, kuptimi nëse nxehti mund të quhet mirë, por fakti që ka temperatura të larta do të ketë avullim shumë të shpejtë dhe të fuqishëm gjatë orëve të mesditës dhe në pas ditëve ka prezencë të rreshje, por kryesisht në vargjet malore dhe për te i drejt zonave lindore, pra gjysmën perëndimore mbetet në kushte komode. Termometri vlera mjaft të larta këto 28-29, të paktën prej 28-29 dhe jo vetëm për një apo dy zona, por për një shtrirje konsiderueshme të perëndimit të territorit shqiptar. Okay. Ky është informacioni mezi keni pritur. Jo, nuk e di tani të gëzohemi fakti që ti thua do të nxehtë se ti e thua si një problem është shumë se sa. Vetëm se do të ikim plazh. E mirë, vetëm se do të ikim plazh, pastaj do të jetë problem. Okej. Okay. Apo do të thonë nuk kemi problem. Jo, ende jemi në një zonë të gjelbër, në kuptimin në nivelin e alarmit jemi në një zonë të gjelbër. Sa më larg ato zonat e kuqit që kur ndizet alarmi kuq mbetet i kuq deri në tetor. Kemi kohë deri atëherë. Gjithsesi, pra do të jetë ngrohtë, le të themi kështu. Edhe me masat u kuptua qartë, kështu që thuajse do të jetë zgjidhja më e mirë. Faleminderit Tanja, faleminderit për informacionet.